Partia Socialiste po afron skema korruptive. Kështu është shprehur zëvendës kryeministri Gens Polo në Starov, ku ndal në kuadër të turit Shqipëria po ndryshon. Ai ftoi të pranishmit të bënin dallimin e ofertave mes dy partive kryesore, Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste, si dhe krahasimin e arritjeve të qeverisë me skemat korruptive të PS-s. Ndrojmë me një shembull konkret. Çfarë ofron opozita e Tiranës? Ofron që të heqë programin e suksesshëm të mbështetjes së fermerit sipas produktit të tij, dhe do të fusi skemën më korruptive të mundshme, që dhe socialistët 2005 e provuan dhe e pranuan që ishte e dështuar. Ky është një dallim jashtëzakonisht i madh. Ky është një dallim që ne kemi përgjegjësinë ta kuptojmë dhe ta përcjellim. Dhe t'ia shpjegojmë gjithë, edhe mbështetësve të Partisë Socialiste, sepse në fund fundit ata mund të kenë votuar shpesh herë majtës, por ata duhet ta dinë që nëse janë fermer të zellshëm krahas demokratëve, edhe ata mund të aplikojnë. Por kuponin e akcizës mund ta shikojnë vetëm në xhepat e zyrtarëve të Ministrisë Fshatit të Tiranës. Një nga propozimet e tjera të çuditshme ti, sikur Ministria e Bujqësisë, që nga Ministria e Bulevardit të Tiranës. Duke u ndalur tek skema për akcizën e naftës së premtuar nga Partia Socialiste, Polo u shpreh se askush nuk ka përfituar prej saj, ndërsa shtoi se Partia Demokratike zëvendësoi me programin ku mund të marrin mbështetje ato që realizojnë kriteret. Polo gjithashtu u ndal edhe tek Lëvizja e Lirë e Shqiptarëve, për cilën premtoi se do të realizohet brenda vitit të parë të mandatit tjetër, ndërsa u kujtoi qytetarëve se duhet të aplikojnë për letër njoftimet dhe pasaportat biometrike.